Në Tiranë, qeveria dha sot fonde shtesë për procesin e regjistrimit të popullsisë dhe banesave. Kryeministri Sali Berisha deklaroi se censusi krijon një bazë domosdoshme të dhënash për luftën kundër varfërisë dhe zhvillimin ekonomik. Ndërkohë policia bashkiake vazhdoi edhe sot të shem ndërtimet pa leje në kryeqytet. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Policia Bashkiake e Tiranës vazhdoi sot operacionet për të shembur ndërtimet pa leje në zonën e Selitës në periferi të kryeqytetit. Një grup punëtorësh prishën ndërtimet pa leje në një pallat në zonën e quajtur Tirana e Re, ndërsa drejtuesit e policisë bashkiake deklaruan se zbatimi i ligjit kundër objekteve të paligjshme do të vazhdoi pa ndërprerje. Ata kanë evidentuar deri tani rreth 70 ndërtime të paligjshme dhe krahas shembjes së tyre po kontrollojnë në të gjitha lagjet për të ndaluar çdo ndërtim tjetër të parregullt. Kryeministri Sali Berisha tha sot në mbledhjen e qeverisë se edhe Bashkia e Tiranës mund të bëjë së shpejti procesin e marrjes së leve të ndërtimit sipas sistemit One Stop Shop. Jam shumë inkurajuar nga fakti se Bashkia e Tiranës po shqyrton mundësi e leve të ndërtimit One Stop Shop, të cilat ishin shëndruar në një mjet të tmerrshëm në këtë bashkie, kishin vendosur bashkinë në vendin e 173 në botë. Qeveria shqiptare miratoi sot një shtesë fondesh për të mbështetur regjistrimin e popullsisë dhe banesave gjatë muajit tetor. Kryeministri Sali Berisha tha se ky regjistrim do të nxjerrë në dritë realitetin social-ekonomik të Shqipërisë, por mbi të gjitha do të ndihmojë në luftën kundër varfërisë. Natyrisht ka të varet, por asku nuk janë paksuar më shpejtë në këtë vend. Dhe vitin që vjen zoti ministër, pas regjistrit digital të familjeve ndihmë ekonomike, ne do të qëndrojmë zotimit ton për të zhdukur mjerimin apo varfrinë ekstreme që ekziston akoma në probabilisht në 10-15.000 familje shqiptare. Kryeministri Berisha hodhi poshtë zërat që kundërshtojnë regjistrimin e popullsisë dhe banesave, duke theksuar se ky është një regjistrim që bëhet një herë në 10 vjet dhe qeveria, bizneset, Bashkimi Evropian dhe shoqëria civile shqiptare kanë nevojë për këtë bazë të dhënash për të mësuar ndryshimet që kanë ndodhur dhe nevojat që ka vendi. Ai kërkoi që gjithë administratat të zgjerojë punën për digitalizimin e çdo dokumentacioni për të rritur transparencën dhe luftën kundër korrupsionit. Por opozita socialiste vazhdon të akuzojë qeverinë për abuzime me fondet shtetërore dhe korrupsion në tendera dhe pasuri të tjera. Drejtuesi i Partisë Socialiste të Opozitës janë shprehur se një grup i ngushtë qeveritarësh të lartë po pasurohen në mënyrë të paligjshme duke shfrytzuar pasuritë kombëtare, ndërkohë që qytetarët e thjeshtë jetojnë në një minimum ekonomik përballë një tregu që vetëse shtrenjtohet. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.